Dekorimet e eventëve të ndryshme kanë një rëndësi të madhe dhe të veçantë në ditët më të rëndësishme. Ato japin gjallëri vendit ku po ndodh organizimi qofti të dasmës, ditëlindjes apo dhe festa të ndryshme. Finez thirret njërin ndër dyqanet që kujdeset për lloje të ndryshme të dekorimeve e ku përfaqësuesja e këtij dyqani, Vesa Gashi, na tregoi më shumë rreth gjërave që ata ofrojnë. Ne si kompani ofrojmë menaxhim dhe dekorim të eventeve të ndryshme, duke përfshirë evente prej korporatave edhe eventeve personale, siç mundemi që janë private, pra evente private, siç janë dasma, ditëlindjet, përvjetort, apo evente të ndryshme të asaj natyre. Për që ne e ofrojmë edhe organizimin edhe dekorimin e tyre. Se cila e kohat knatësin e vetë. Dhe në ditëlindjet, nëse janë ditëlindjet fëmijëve, është diçka një gëzim shumë i madhe. Dhe për familjen dhe është pjesë interesant, me qenë pjesë ati kujtimit, për shembull ditëlindjes të parë një fëmijë. Kështu që është diçka shumë emocionuese dhe shumë e lezetshme dhe ke mundësi me qenë shumë kreativ në koncepte, me propozu gjërat interesante. Kështu që ajo është diçka që më pëlqen tepër, pra edhe dasmat, kuptohet, janë diçka që unë i bëj me shumë knaci, edhe ato më pëlqen shumë. Edhe pa tjetër që edhe eventet tjera, si që janë për vjetor, nëse ka ndo një surpriz, apo diçka të përfshim, ku na duhet me realizuat, ajo është shumë knaci, është interesant që i sjellë gëzim dikujt tjetër. Sigurisht të punosh në një event dasme, të bësh kreativitete të ndryshme, të rregullosh vendin ku nusja dhe dhëndrit do të kurorëzojnë dashurinë e tyre, është një punë me përgjegjësi të mëdha. E se si ja dalin stafi Finesës, na tregon ajo. Si është jashtëzakonisht e madhe, edhe për diri, vetëm mundet me qenë si punë e lehtë, për diri sa e donë shumë, edhe ke pasion. Momentin që ndoshta nuk e fillon për arsye tjera, mundet me qenë shumë e vështirë, se ka presion jashtëzakonisht madh, edhe kuptohet që kërkesat e klientave janë të ndryshme, kështu që duhesh me realizu atë që premton. Po na jemi shumë fleksibil në bashkëpunim, edhe jemi shumë të hapur ndaj sugjerimeve të klientave. Do thonë ata mundën marrë me konceptet e tyre dhe pastaj i përpunojmë së bashku. Pra, mundemi edhe ne me dalë me propozime dhe ata mi aprovu ato. Kështu që jemi shumë të hapur në bashkëpunim, edhe fatmirësisht i kemi klientat shumë të mirë që na besojnë punën edhe krejt procesin e punës e kemi shumë të lehtë edhe shumë të këndshëm. Që me shumicën e tyre në fund përfundojmë duke kriju miqësi të reja. Kështu që klientat i kemi jashtëzakonisht mirë. Gjithë që vinë në Finez, në që vullnetarisht në një mënyrë më shkruajnë, kisha pas dëshirë me qenë pjesë e ekipit juaj, edhe ka mundësi që të vijë aty dhe të krijoj eksperiencë për vojë. Kështu që shumica atyre janë që kanë marrë me vetë dëshirë, jo nga nevoja në të shtatë të mos dëshmërisht për punë, po nga dëshira e madhe për punën. Kështu që gjithë ekipi kemi një harmoni shumë të mirë në mes vete, edhe që të dojmë punën që e bojmë. Merë shumë kohë, jo vetëm realizimi i eventit në ditë, po është një proces që njerë zakonisht nuk e mendojnë, që na fillojmë me klientin të komunikojmë të shta 6 mujë maherët, 1 vjetë maherët, edhe jemi në komunikim të vazhdushëm. Në kemi shumë takime, shkëmbejmë shumë ide, procesi punës është shumë a i gjatë, se sa rezultati që shijet a ditë një vend. Kështu që për mua është knatësi me punu me ata klienta që punaj, edhe zakonisht ndona shumë e knaqëm me ata, se fillimisht e krijojmë një raport shumë të mirë edhe pastaj dita e eventit veç është kulminacioni. Ngjyrat, format, materialet dhe çdo gjë tjetër si në jetën e modës, ashtu edhe tek dekorimet ndryshojnë nga viti në vit. Në vitin 2016, ajo që pëlqejet dhe është në trend janë ngjyrat të hapura, ngjyrë qumshti, shampanje, emeraldi, ku dhe i dhuron një freski ambientit. Kisha pas dëshirë më arë një klient që e ka guximin të shta me eksperimentu pak ma shumë ngjyra. Unë arsyeja pse tash ma herët që i preferoj ngjyrat e qelta, është në se cilë në sallë ku shkën, ato i kanë elementet e tyre në sallë, në ngjyrat e tyre, që pasaj është vështirë me po kombinime të ndryshme. Mund të tush me shku gjithon me të bardhen, me qeltën, që shkon kombinime që të shka. Pra kisha pas dëshirë me pas një klient që vjen edhe ka guximin të përpurën për një ngjyrë matë në bizur, si qelë për ta e vez, që është ngjyrë të emeraldit, apo për një ngjyrë tjetër e pa zakon që me realizu një koncept komplet original. Po, më varet është treza për qëfar rasti është, se aty ka nësë është trupë diplomatike, nësë është event privat, ato dalojnë edhe varet sa gjela do të servohen gjatë tërdarkës, ose do të jetë me 3 gjela kryesore, apo 5, 7, një në kombinime të ndryshme. Kështu që kretën varet nga eventi. Po të qka bazike është që nërë kuptohet, është ana e caktuar e fikës, pirurit,
këto për desert që janë elementet, pasaj pjatat është njërë specifike se si duhet sërmuan, gota ujit dhe gota verës, gjithmonë duhet të jenë prezente së bashku. Nën ka detaje shumë, se është një lami shumë e gjërë, edhe ka elementet ndryshme që duhet të jenë pa tjetër përfshime në trijes, kur sërbohet me rejullë. Një femër plot vullnet, një femër që dashuron punën që e bën dhe i jap shumë rëndësi çdo detaji, është edhe Vesa Gashi, e cila njëkohësisht është nderuar edhe me çmimin si femra më kreative. Unë këtë punë e bëj si 7 vite, çdo të thotë përderisa kam vjetu si 7 vite në këtë punë e du shumë profesionin që e kam, por pa tjetër që ka vështërsit e soja. Diploma është për punën tim për shkollimin tim në protokoll profesional, pra diplomatik edhe të biznesit. Gjë që më ka ndihmu shumë me një mësu finesat edhe detajet se si duhet të pregatitet një event, si duhet të shtrohet një tavolin për ceremonit në ndryshme, kërë që ka qenë pregatitje profesionale për profesionin që e kam. Edhe mirënjohja është në kam Ministria Tregtisë e Industrisë, ku më kam përzidh mu si thame më kreative në biznes, për vitin 2013, që është një mirënjohje pak më e vjetër, po e kemi muar pak më herët. Është më rëndësishëm me ndjek dëshirën e tyre se çka kanë, jo gjithmonë me i përcjell trendet, domosdoshmërisht. Duhen më përcaktu në pas asaj shijes tëre edhe në pas qka ju pëqen atyre. Mos më ndëgju shumë njerës tjerë se qka për ju sugjerojnë apo se qka për ju preferojnë.